Simon, të përshëndes, dita e hënë nisë për të gjithë në nxënësit të dole në bankat e shkollës. Po kjo është një lajmë i mirë për të rikthyer sërish sezonit shkollor apo dhe ata që shkojnë për herë të parë, po ndërkohë mund të flasim për problematika që ka qarku i shkollë drus pak të në zonat e thella malore. Çfarë është problemi? Është problem pjesa e transportit, ka mungesë nxënësish, na bën një pasqyrim të kësaj situate. Sa i përket problemeve në zonat malore për nxënësit në njësit dhe janë kryesisht njësit administrative të Dukagjinit, si që është njësia Pult, Shosh dhe Shal, ka problematika sa i përket stafe mësimore të pakten ditën e djeshme, kështu umësua edhe nga zyra vendore arsimit në Shkodër, ku vetë drejtoria e ZVA Shkodër Brisela Kadia në një intervistë për media u shpreh se problem mbetet shkolla Athethi, duke qenë se ka nevoja për plotësimin me staf mësimor, por që është e vështirë që të dërgohen stafet mësimore në zonën e Athethit për shkak edhe të vështirësive, sidomos gjatë dimrit të transportit, duke qenë se zona ndollet një zonë malore, ku ka reshe bore, por problemet mbeten se pjesa më e madhe e stafe mësimore jetojnë në Shkodër, pavarësisht se janë edhe të regjistruar apo janë me origjinë nga zona e Dukagjinit, por edhe të shkollave të tjera ku pjesa më e madhe janë të plotësuar me stafe, por që në nevojat e zëvendësimit të mësuesve është e vështirë që të shkojnë dhe të lëvizin, qoftë edhe për të plotësuar orët në këto shkolla, në këto tre njësi mësimore. Ndërkohë që sa i përket njësive të tjera, deri tani nuk ka pasur qoftë nevojë edhe për themi kështu, apo largimin e mësuesve nga sistemi për shkak të numrit të ulët të nxënësve, duke qenë se pjesa më e madhe e mësuesve kanë orët e plotësuara në bazë të skemës së përgatitur nga ZVA Shkodër. Po ku flasim për pjesën e nxënësve, si qëndron ky raport pjesën e numrit pak të krahasuar me një vit më parë? Ka më tepër nxënës si vjet? Të regjistruar pa shifra shumë e ullët, pra të regjistruar në klasën e parë, duke qenë se kemi të bëjmë edhe ditë deri ditën e hënë që do të bën edhe regjistrimi përfundimtar, për shkak edhe të regjistrimit online, po dhe ndo një print mund të këtë bërë ndo një gabim dhe nuk ka rritur, pra ndaj duhet të ndryhyjë në këto dy ditë, duhet ndryhyjë edhe ZVA Shkodër për të bërë riparimet dhe regjistrimet e fëmijëve, por që të pak të një shifër kemi në klasën e parë këtë vit, në 68 klasa që do të hapen për klasën e parë, janë 1309 nxënës, ndërkohë që një vit më parë kemi pasur rreth 1302 nxënës. Ndërkohë që në klasën e 10 apo në vitin e parë të shkollave të mesme, në vitin 2022 kemi pasur 1379 nxënës, ndërkohë që këtë vit kemi 1335, pra ka një ulje të regjistrimit të nxënësve në shkollat e mesme. Ndërkohë që rënja e numrit të nxënësve, qoftë në klasat e para apo edhe në shkollat e mesme, nuk si pas ZVA Shkodër ka të bëj edhe me një numër njësër arsyesh, nuk është vetëm arsyja e largimit të nxënësve, por kemi të bëjmë edhe me uljen e linshmërisë, por edhe me interesin e vet fëmijëve, të cilët preferojnë që të shkojnë edhe në shkollat e mesme edhe në zonat tjera të Pra, kemi bërë dhe me zhvendosja, apo jo? Për shumë nga fshatra, nga zona malore të tela, shkojnë në për qëndra urbane, apo jo? Apo qytete më të mëdha? Pra, janë, në total janë 96 shkolla të arsimit para universitar, 80 për cilëve janë publike, 16 private, janë nga të mesme janë 20, ndërsa të mesme të bashkuara janë 7 shkolla, për cilave 10 janë gjimnaze, pra nga 20 gjimnaze, pjesa tjetër 3 shkollat janë 3 shkolla profesionale në bashkinë Shkodrës, siç është shkolla mesme teknologjike, shkolla mesme industriale dhe shkolla mesme pyjore. Ndërkohë ndjekim kemi bashkë Simon, zonjën Briselda Kadia, që është drejtori i ZVA Shkodrë, me cilën ti ke biseduar.
dhe deri në këtë moment e fillojnë klasën e parë, pra janë parashikuar që të fillojnë klasën e parë 1309 nxënës, të shpërndarë këto në 68 klasa, dhe klasën e 10 1335 nxënës, të shpërndarë në 53 klasa. Do kemi shkolla edhe këtë vit që do zhvillojnë mësimin me turne, kemi 5 shkolla, 5 institucione arsimore, që janë 3 të përqendruara në qytet dhe 2 në njësi administrative, respektivisht Ismail Qemali, Gjeladin Fishta dhe shkolla Andremeda, shkolla publike dhe në njësit administrative Nikol Zagorianin, Velipoj dhe Ismet Salibruçaj. Deri në këto momente që flasim, janë të shpërndarë 7878 tekste falas, ndër të cilat 78% e tyre janë tekste falas të shpërndarë në qytet dhe 62% e tyre janë tekste falas të shpërndarë në njësit administrative. Pushteti vendor edhe ju të gjithë bashkë, së bashku me pushtetin, jeni të njohur tashme me gjendën infrastrukturore të institucioneve arsimore të bashkisë Shkodër, kanë nevojë për ndërhyrje shumë të mëdha. Kena shkolla në mes të qytetit, siç është shkolla Andremeda, ose siç mund të përmendim edhe shkollën Dëshmorët e Prishtinës, që vit mas viti vetëm janë bërë merremetime dhe sistemime të vogla, por janë shkolla që kanë nevojë për ndërhyrje më thelbësore. Më shumë domosdoshmëri është ka nevojë për ndërhyrje në shkollën e Thethit, që realisht ka nevojë për ndërhyrje. Në shkollat e tjera sigurisht pasaj ka pas ndërhyrje sporadike, mirëmbajtje që janë bën në shkolla, nuk mund themi. Në zonën e Thethit kemi një problematik që shpeshherë kemi pas probleme në plotësimin me personel mësimor, janë krijuar hapësira për të pas vende vakante për mësues, por largësia e këtyre zonave nga qyteti e ka bërë shpeshherë të pamujtur me ofru shërbimin e mësimor atje. Simon, me qënë se më vure pak në duke evidentove problematikën që nuk ka mësues në zona të thella malore, dhe më thënë ka munges stafi pedagogjik. Tani, unë nuk po them që duhet pretendojmë që të ketë histori të tila humanizmi si që është filmi shqiptar me doktor Bardylin, për shumull edhe pse ai ka misionin e mjekut, po mision ka edhe mësues më vetet pse kohët ka ndryshuar edhe nuk kemi më të njëjtën infrastruktur apo të njëjtat vështirësi, po si ja bëjnë në zonat thella malore momenti që ka mungesë mësuesish për një lëndë të caktuar. Domethënë një mësues i një lëndë tjetër i jep dhe lëndë tjetër, si funksionon kjo pjesa e stafit? Një mësues jep lëndë tjera, pra kjo është zgjidhja. Duke qenë se kemi të bëjmë pra me rreth 70 nxënës, të cilët janë të regjistruar në total në shkollat e tre njësive administrative të zonës së Dukagjinit, në Shal, në Shosh dhe në Pult, të cilat mbulojnë njëri tjetrin kur ka munges stafësh. Janë zona me të vërtet të vështira, duke qenë se ka probleme qoftë me transportin, rruga Dukagjinit është shumë e vështirë, rruga Thethit është ndërtuar, po ka probleme me rreshjet e borës, me orteqe të ndryshme, me lëvizjet në drejtim të Thethit nga Shkodra. Pra, janë probleme të ndryshme, dhe vetë fakti jeta në Shkodër, ku pjesa më e madhe e personave jetojnë në Shkodër, të zhvendosen në Thethë, ndërkohë që atje mungojnë edhe kushtet për strehimin e mësuesve apo kushtet më elementare qoftë gjatë dimrit, pra të kenë edhe një dyqan ku mund blejnë qoftë edhe një shkreps. Pra nuk funksionojnë pothuajse asgjë, funksionojnë janë ato banor të pak të cilët gjatë dimrit të kalojnë jetojnë pra në Thethë pra gjatë 12 muajve të vitit dhe janë atje ato banorët e pakt apo edhe në zonat tjera të njësive administrative të Dukagjinit, çka bën të vështirë të kenë kushtet normale mësuesi që të jetojnë në këto zona, çka i detyron edhe të refuzojnë të shkojnë për të dhënë mësim. Sa i përket këtij lloji humanizmi, ne kemi shembullin e Migjenit, por koha Migjenit ka përfunduar dhe ne kënaqemi duke i lexuar poezitë e tij, por jo duke ndjekur rrugën e tij. Simon, faleminderit për raportimin e kësaj problematike. Gjithë mirat. Faleminderit.